Përshëndetje të gjithëve, unë jam Noemi Hoxhaj, nxënëse klasës së 9 të shkollës Muçodelo dhe sot jam vënë në rolin e drejtueses për të nisur kështu podcastin e parë me temë Zëri së ardhmes, i cili mban edhe emrin e gazetës së shkollës, së publikuar 2 ditë më parë si produkt i klubit të gazetës, klubit të bibliotekës dhe si një projekt shkollor me përfshirjen e nxënësve më të talentuar të shkollës në lëndën e gjuhës shqipe, mendimit kritik, shkrimit të lirë, publicistikës, analizës letrare, si të qytetarisë digjitale. Kjo është një nismë jo vetëm për të promovuar arritjet e sipërpërmendura, por edhe për të evidentuar klubin e gazetarisë së shkollës, disa për të cilëve kemi ftuar edhe sot podcastin ton. Bëjmë dhe një prezantim të shkurtër. Përshëndetje, unë jam Angela Deda, jam nxënëse e klasës së 9A dhe pjesë e klubit të gazetës. Unë jam Doris Çobani, jam nxënëse e klasës së 9A dhe pjesë e klubit të gazetës. Unë jam Kesi Lika, nxënëse e klasës së 9B dhe pjesë e grupit të projektit. Unë jam Mimir Balla, jam nxënës i klasës së 8B dhe jam pjesë e klubit të gazetës. Unë jam Sorda Koxhioni dhe jam nxënëse e klasës së 9A dhe pjesë e klubit të bibliotekës. Atëherë, tema që do trajtojmë sot marrë një shkas nga tematikat e trajtuara në këtë numër të gazetës, të cilën po e demonstrojmë edhe për shikuesit tanë. Dhe ndërsa flas, pyetja e parë që më lind natyrshëm, por që mund ngacmojë edhe ndjekësit tanë, është se cili është qëllimi i gazetës së shkollës. Pse ky projekt dhe çfarë do të njërit me numrin e saj? Ajo përmban lajme nga shkolla, intervista, artikuj me tema të ndryshme, por edhe krijime letrare, si poezia, proza, pralla e të tjerë, shkrime eseistike dhe në fund edhe informacione të cilat janë të dobishme për nxënësit dhe bashkëmoshataret tanë. Ky është një krijim origjinal joni si në përmbajtje, ashtu edhe në formë. Kjo punë gazetarie na ndihmoi të zhvillonim aftësitë tona në të shkruar, në hulumtim, në kreativitet, por edhe në bashkëpunim. Puna e bërë për të organizuar këtë gazetë na arriti ndjenjën e përkatësisë në komunitetin e shkollës, por gjithashtu edhe një shtys të mendimit ton kritik. Në tërësi mendoj që gazeta ishte një sfidë dhe një testim për sa i përket aftësive tona teknologjike, por edhe njohurive letrare dhe gjuhësore. Jo vetëm nxënësit e klasave të 9-ta, por edhe gjithë nxënësit e tjerë të talentuar të shkollës tonë morën pjesë në këtë gazetë dhe ky është edhe qëllimi i grupit tonë të punës, një produkt që të informojnë nxënësit, mësuesit, por edhe prindërit me ngjarjet dhe lajmet më të rëndësishme të shkollës. Ky projekt u dha mundësinë nxënësve që të shpalosin krijimtarinë e tyre dhe të japin mendimet dhe opinionet e tyre personale. Në këtë gazetë nuk morën pjesë vetëm nxënësit e klasave të 9-ta, por të gjithë shkollës dhe ky ishte edhe qëllimi jon. Ky është votimi dhe trashëgimia që e vitit të kaluar të klasave të 9-ta, që morën pjesë edhe në konkursin e gjuhës vitin e kaluar, por ne kemi zhvilluar atë më shumë si në formë ashtu edhe në përmbajtje. Shkrimet që kanë marrë pjesë në këtë gazetë janë zgjedhur me kujdes ndërmjet konkurimeve të shumta të nxënësve të talentuar të shkollës tonë, dhe kjo qasje ka bërë punën tonë akoma edhe më serioze. E gjitha kjo punë na mësoi të gjithëve ne të aftësohemi më shumë në kërkim, në analizë dhe mbi të gjitha në punën në grup, të lëmë më shumë hapësirë për tema me rëndësi si që janë ato që lidhen me shkollën dhe me shoqërinë, por edhe të dimë dhe të vlerësojmë vlerat dhe sukseset e shkollës tonë Muçodelo. Çfarë vlerash gjuhësore dhe digjitale promovoni ju në gazetën e shkollës? Projekti i gazetës së shkollës promovon vlera të rëndësishme gjuhësore, po ashtu dhe për qytetarinë digjitale, por mbi të gjitha demonstron punën e palodhur të mësuesve dhe të nxënësve të shkollës sonë, të cilët i përshëndesim. Si kompetenca kryesore për zhvillimin, përdorimin dhe pasurimin e gjuhës shqipe, mund të theksojmë përdorimin e drejtë të gjuhës shqipe, që na njeh me rregullat e drejtshkrimit si në shkrime, po ashtu edhe në redaktimin e gazetës. Së dyti mund të theksojmë pasurimin e fjalorit, i cili nxjerr përdorimin e një gjuhe të larmishme dhe të pastër, pa ndikimin e fjalëve të huaja. Së treti mund të themi se forcon ndjenjën e përkatësisë kombëtare, duke komunikuar qartë dhe pastër shqip. Dhe së fundmi mund të themi se nxit leximin dhe shkrimin e eseve, artikujve apo tregimeve në gjuhën shqipe. Për sa i përket vlerave digjitale, mund të themi se na ka ndihmuar në komunikimin e rregullt, për të mësuar më shumë për sigurinë në internet, dhe gjithashtu ka qenë një sfidë shumë e madhe për ne, e cila është në të mirë të komunitetit të përgjithshëm, por dhe e jona si sfidë personale. Atëherë, i prek pak më lart temat e trajtuara në gazetë, por do doja të bëni një guid më të plotë mbi formatin e gazetës dhe shkrimet e publikuara në të. Atëherë, po vazhdoj unë. Gazeta jonë ishte një sfidë si letrare ashtu dhe gjuhësore, dhe po të bëjmë një udhëtim të vogël në përfaqet e gazetës, ne të shohim që i kemi prekur pothuajse të gjitha gjinit letrare. Duke filluar që nga faqja e parë, e cila ka në qendër letrën e hapur drejtuar kryetarit të bashkisë zotit Ermal Dredha, e cila faktikisht arriti qëllimin dhe na fitoi projektin për rikonstruktimin e ambienteve sportive në shkollë.
Vjojmë me rubrikën Lajme nga dita, e cila zhvillohet nga 2 kronika që flasim për aktivitetet që ne kemi zhvilluar në shkollë, dhe gjithashtu 2 reportazhe që flasin për pamësi dhe të tjera aktivitete që kemi bërë për ditën e 28 dhe 29 nëntorit. Rubrika e radhës është rubrika Udhëtoaktiv, e cila përbëhet nga 2 udhëpërshkrime, të cilat janë zgjedhur nga konkurset të mbajtura nga mësuesit e gjuhës në të gjithë shkollën. Janë përzgjedhur 2 më të mirat, është udhëtimi nëpër Vizet e Drinit dhe Gashit dhe gjithashtu udhëtimi drejt Tiranës dhe Krujës. Mbërrim tek një nga rubrikat më të rëndësishme dhe më prestigjioze të gazetës, që është në faqet e një libri, ku kemi 2 analizat të librit Ditari Ana Frankut dhe Fantasmet dhe Plani 3+4 nga shkrimtari i njohur vlonjat Petra Marko. Mbërrim tek rubrika Krijimtari, e cila, ose ndryshe gjuha ndjesive, e cila priret nga 4 proza poetike të frymëzuara nga Simfonia 4 stinet e Vivaldit, dhe gjithashtu përmban të tjera krijime letrare si përralla apo poezi me tema të ndryshme filozofike dhe shkencore. Një nga rubrikat më të rëndësishme dhe besoj më sfiduese për nxënësit ishte rubrika Ide dhe Opinione, ku kemi shkrime të ndryshme eseistike mbi situata ose ku trajtojmë situata shoqërore në shkollë dhe në familje. Kemi gjithashtu rubrikën që për mua është më interesantja, është rubrika Shkenca dhe Teknologjia, e cila ku përsëri kemi shkrime eseistike dhe kemi trajtuar zhvillimin e shpejtë të teknologjisë dhe ndikimin e saj në jetën tonë të përditshme, po dhe ndikimin e saj tek ne si të rinj. Gazeta më vonë përmbyllet me rubrikën e sportit dhe intervistat, ku kemi folur për aktivitetet ndryshme sportive dhe një intervistë me shkrimtaren për letërsinë e fëmijëve Sonila Strakosha, dhe në fund rubrika Marrëgëtuese, Argëtim dhe Quiz, ku kemi fakte interesante për fenomenin botror Harry Potter dhe gjithashtu një quiz ku ne mund të testojmë veten tonë dhe njohuritë tona të përgjithshme. Atëherë jemi në pjesën e dytë podcastit, ku kemi menduar të bëjmë një lojë të vogël në formë përballje mendimesh me argumenta pro dhe kundër, avantazheve dhe disavantazheve që ne hasim gjatë përdorimit të teknologjisë, ide dhe mendime të cilat i kemi ndarë edhe në gazetën e shkollës rreth kësaj teme. Pra të gjithë ne jemi të ndërgjegjshëm për rolin e pazëvendësueshëm të teknologjisë në jetën e përditshme, në procesin mësimor, në imazh, në argëtime të tjerë. Por, unë mendoj se ne si breziri dhe jo vetëm, jemi bërë shumë të varur prej saj, aq sa kemi të vështirë vendosin në kufive mbi të mirat dhe të këqijat e teknologjisë. Atë përsa i përket lojës, do ndahemi në 2 grupe, kështu siç jemi ulur, pra Suarda me Imirin dhe Doris me Anxhin, dhe secila do marrë nga një letër, njëri me argumentat pro dhe tjetri kundër. Dhe në fund, unë me Kesi do t'japim mendimin ton mbi secili e ka mbrojtur më mirë idenë e tyre. Atëherë, fillojmë me grupin që mbroi rolin e teknologjisë. Jemi ne. Pasi mendoj personalisht që e kanë më të thjeshtë. Nisim? Të filloj unë? Po. Atëherë, personalisht mendoj që teknologjia na ndihmon në shumë aspekte, si për shembull reflektimin, ku ajo mund të na ndihmojë për ndërgjegjësim ndaj leximeve të librave. Personalisht kam hasur shumë artikuj të cilat promovojnë leximin e librave dhe theksojnë se leximi i librave ndihmon në një ose në krijimin e një perspektive të re për jetën, duke u futur në botën e personazheve ne hasim eksperjenca të tjera dhe gjithashtu jemi më të ndërgjegjshëm ndaj ngjyrave që ka bota jonë. Na ndihmon me mësimin dhe edukimin duke ofruar informacione të sakta dhe të shpejta për fusha të ndryshme nga shkenca deri tek letërsia. Gjithashtu për te aspektit mësimor, teknologjia na ka ofruar ndihmën e saj për sa i përket projekteve, shkrimeve apo aktivitetet e reja, gjithmonë në kuadrin e ideve për të qenë të ndryshëm dhe special në mendimet që ne paraqesim. Gjithashtu, vlen të përmendet fakti se kjo realizohet nëpërmjet aplikacioneve, të cilat teknologjia na i ka ofruar për të plotësuar këtë dëshirë që ne kemi. Gjithashtu, teknologjia me zhvillimin e saj na ofron ndihmë kur ne hasemi me pengesa duke sugjeruar mundësi për t'i kaluar ato. Ofron këshilla gjithmonë ofron ndihma kur njeriu ndihet në udhëkryqe dhe atëherë kur kërkohen 2 veçoritë më të rëndësishme në këtë aspekt, gjaktësia dhe mençuria. Një tjetër gjë që është pak më
e favorshme për ne si nxënës është që teknologjia mund të na ndihmojë në përsëritjen ose përgatitjen për provime, duke ofruar ushtrime ose informacione përpos materialeve mbështetëse që ne marrim nga shkolla. Gjithashtu, teknologjia mund të jetë dhe një mjet tepër i rëndësishëm dhe i vyer për sa i përket aspektit të zhvillimit personal, por kjo realizohet vetëm nëse ne e përdorim në mënyrë të drejtë. Ajo sugjeron mënyra për të përmirësuar aftësitë vetjake dhe ndoshta edhe për të krijuar zakone pozitive. Po, gjithashtu dhe për të rritur krijimtarin. Ajo mund të na frymëzojë me ide për krijime muzikore ose artistike, qoftë edhe letrare, dhe mbi të gjitha teknologjia gjithashtu dhe na argëton. Atëherë, vazhdojmë me grupin e dytë. Ilan dhe Pako të mendoheshin? Të vazhdoj unë? Atëherë, përdorimi i tepruar i teknologjisë mund të shkaktojë varësi dhe humbje të aftësive sociale për jo vetëm. Përdorimi i tepërt i ekranit mund të shkaktojë probleme shëndetësore, siç është lodhja vizuale, dhimbjet e shpinës, dhimbjet e kokës, e të tjerë, dhe teknologjia mund të zvogëlojë ndërveprimin e individëve me botën që i rrethon, duke i bërë ata më të përfshirë tek bota vizuale dhe ajo që është brenda ekranit. Zakonisht, adoleshentët harrojnë bashkëtesën në shkolla, në lagje apo mjedise të tjera dhe përfshihen më shumë tek ajo virtuale. Përdorimi i tepërt i teknologjisë dhe i internetit bëjnë që të dhënat tona të jenë më të ekspozuara dhe të ketë më shumë mundësi dhe më shumë probabilitet që ato të shfrytëzohen në mënyrë të pasigurt nga të huaj dhe të panjohurit. Gjithashtu teknologjia mund të ndikojë në zhvillimin mendor dhe atë emocional të fëmijëve, duke i bërë ata të jenë më pak të sigurt dhe që të kenë mendime dhe besime të pavarura dhe të ndikuara nga teknologjia. Doja të shtoja edhe diçka për sa i përket opinioneve kundër që dan vajzat atëre. Në fund të fundit teknologjia ka potencialin që të na shërbejë edhe për mirë, por që të jetë edhe në dëmin tonë. Ajo mund të na çojë në rrugë të errta nëse ne nuk e përdorim atë me mençuri. Teknologjia nëpërmjet mediave sociale ka mundësuar përhapjen e shpejtë të dezinformacionit dhe gjithashtu të lajmeve të rreme. Një faktor tjetër është edhe ulja e aktivitetit fizik, pasi përdorimi i shumë të teknologjisë, si për shembull parja në televizor ose përdorimi i kompjuterave, bëjnë që të ulet aktiviteti fizik dhe të ketë më shumë probabilitet që të rritet mundësia për sëmundje kronike. Teknologjia mund të shkaktojë dhe stres apo angst, pasi për ta pasionuar pas teknologjisë, qenia aktiv në rrjet është shumë e rëndësishme dhe për këtë arsye mund që tek gjendja emocionale e tyre të mos jetë e duhura. Gjithashtu kemi dhe mungesën e intimitetit, pasi në epokën e teknologjisë digjitale dhe aplikacioneve, njeriu mund të humbasë ndjenjën e intimitetit dhe të shpërndajë një informacion të paautorizuar ose të tepërt për jetën e tij. Atëherë, pasi dëgjojmë të dy grupet, personalisht mendoj që të dy grupet e mbrojtën shumë mirë idenë e tyre, por mendoj t'ja u lëm ju të vendosni se cili grup e ka mbrojtur më mirë idenë e tyre. Për ta mbyllur podcastin, mendova që zgjidhja të prezantoja, të interpretoja një poezi të Fatos Arapit, Atë Dheu. Atë dheu është dhembja. Është dhembja, një prill i pikëlluar në shpirt. Atë dheu është kryqi, e mban edhe të mban ty në shpirt. Atë dheu është toka e premtuar, ti shkelsi një zot dhe se këndën këmbë. Atë dheu s'ka fjalë, ka sy të trishtuar. Ftes dashuria në dashuri që do të shmend. Atë dheu është buka e uritur, të ikën nga duart e do të nuk e ngop. Ëndër dhe ankth dhe shpres e sfilitur, me syt në errësirë vetveten kërkon. Atë dheu është varri hapur, është varr. Një jetë drejti shkon me bes që bind. Në një pik loti, pyet lotin fatvrar. Në një pik loti, lirin e lind. Atë dheu i vogli, ai hynori,
i pavdekshmi Loti. Pushime në Vlorë? Planifiko dhe rezervo nga tani pushimet perfekte në Regina Group Vlorë, rrjetin e hoteleve me 4 dhe 5 yje. Pushimet tuaja do t'jenë të paharruara. Zgjidhni mes Regina Blue, Regina City dhe Regina Garden. Rezervo në +355 69 20 65 399. E-mail sales@reginagroup.al. Regina Group, service you can trust. Tani kalojmë te Sibora, një nga lexueset më të rregullta të shkollës dhe të klubit të bibliotekës, e cila do ta këshillojë disa nga librat që ja vlen të lexohen nga bashkëmoshatarët tanë. Po e filloj me Ditarin e Ana Frank, unik për perspektivën personale që ka marrë adoleshentja për të përshkruar problematikat që hasi familja e saj gjatë trazirave të Holokaustit. Në këtë video ta vazhdoja me djalin me pijama me vija, i cili po ashtu trajton të merret në kampet e përshëndrimit që hasën që i futët gjatë persekuptimit të Holokaustit. Dhe për ta mbyllur do vazhdoja në kuadër të letërsisë shqiptare me veprën e Petro Marcos, shkrimtarit të Brezit të humbur, Fantazma dhe plani 3+4. Aty autori nëpërmjet zhanerit e misterit trajton probleme shoqërore nga më të ndryshmet. Atëherë sapo kemi mbritur në fundin e podcastit të parë, ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen dhe shihemi në podcastin e dytë ku do të analizojmë migjenin.